این درچ بی بور مزنزی توتن مشا چه تا زمروش میموه چه پا یکی تکیم نیب تستاوری تین گریز دیتو تا پلیچریس اش کورتر چه یه تا یون بکلو امیر پران کمه دستاوری نه نه کمی گیتا تروک پر گران هایت Că tu e cam vândit de unul, Stavri. Uite-s. Hop. Hai, rog, tâmba. Miru Pavși. Miru Pavși. Miru Pavși. Sa shumë e paske dashur burin. Ah, vre, bire. Për të vdesë nënat mbetesh jetim. Pa kur të vdese dhe buri, betesh dy heri e tim. Kur ka vdekur? Po, ka... 20 vjet po. Ja bëk e mdere ta mam. Po tani, vetëm jetoja? E, po kam qyqyr. Kam një për embesa plot figane e buri të shtu dhe nga fisiv. Me duane, me respektojnë. Kuj një pjeka nusën Flori, gjithë një më ka dash. Për këto gjyshe, për këto. Pusha? Më pas ke gjungë zë herë, zotrate. E pa në më dua për këto, pa që zesë për ta. Vërë si për atë boqen? Jo, mire e kam. Po këtë futbolistin që ke? Një vine burit, pa e kam rritur vetë. Tonë se do të marë Tirana. Po ja morë dhe këtë, do nga kategoria këta. Do të marë i profesorët, atjete e gjimnastika. Në institut? Po këse, s'pas ka Tirana kështu? Ka, ka, po jo si kë. Këtë hajmerë kompëtarja. Pa të janë gjithë në nërë, kush më pak e kush më shumë. O, dira, ka njës të tjerë që meren në këto. Nërsa këtu dhe të fleshti. Ose si duash, mund të fledhon këtu edhe tja. Jo, jo, ta e kam krevatin timon. Tja, këtu e dhe dosë. E gjeni këtu të shtë. Vash, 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 vash. A, vash, të kjetën se ma t'i. No, a, vash. Këte? Këte? Ja këte, këtu dhe. Këtu dhe këm të krevat. Në shildja ta. E ti si flekë këtu një pëqe, si në pupla. Në më muatë të nëmë. Ajo, jo të këtë që. Se qëpar ka të? Robat e vdekjes. Po që kuptim ka kjo mojnë në? Që thua mojnë nëse, po këto janë të parat. Po që thua ti, që kur të vdesë unë të zili kokën me dorë? I kam linduar nëna e këtë gjitha, ja. U, na, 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 na. Ashtë të fotografia e gjyshi të këtë që. Stavri, ose ke gjikunde fotografin e babajt? Po e kemi në albumoj në?
Qupa, vërë ati e këta. Una, po këtë sportisin, që kemi në? Këta e kam njipin e burit. Shumir. Kemi bërë ditë të një. Do të ngrije që atë zonja dhe më lakte e tutje. Dhe të gjesh kafe në gati. Që më duhet mu kafeja për para gjumët? Ashtu? Për të më drejt që më shkojnë. E për tani duhet bëha mu se zakonë, se ku mund të kuptoj në noja të qohet buri për para gromës. Mirë më gjithë! A se kjetë o mirë zonda, e? A, shumë mirë ka fjetër, merit ke fjetër. Do vinja vetë, po sa të mësoj dyqanet. Po që është ajo në noa, të punë në takojnë ne? O, po deri sa më delë gjumë i pëse mos vete. Ja ka fjetër, ke fjetër. E mira? Shumë të mira pas ke bërë. Pa ullu me pje kafen? Nuk kam kone, nuk kam kone. E pa kërke pas të punë me kakja gjale, ngre u më shpejt me një të. Sërkave, ngre u të keqe nëna. Ngre u, se të vete vonë dhe vraponë për shtëpisi jo tëmë pas taj. Shkoj vonë në shkollë në. A, gjumashe, gjumashe. Miru papshim, miru papshim. I thene në qërga do të përdes? Shpar të doj. Pa një që jarëve ti në no, unë shpëtoa nga të njëri. Bërej, në bërej. Ja. Për të pyeti njëri ty, pyeti ty tatë këtu. U bo bishti mirën, se s'ke pari. Bërej, po kush do të qoj në furë? Po e qoj unë. Po jo, majnë në ku din ti se ku është furi. E di qëfar, bëj qëfar të vimë për mbarë. Florirë nënës. Vini kupjet. Hapni librat në faqen 18. Kush do të lexoj bukur? Ledo ti, Leonardo. Ushtari është vërë. Fortë. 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 Fë, fë. Vë, vë. Fë. Fë. Fë, fë. Fë, fë. Fë, fë. Fortë. Forte. Mirë.
Mirë më ngjesë, zonja Kalin. Mirë më ngjesë. Si u gdhite? Mirë, mirë. Si u gdhive, zonja Kalinë? Mirë. O gjata, si po i dhe i lullë? Po janë të shtrejnë ta muaj zemër. Pika pjakët. Hëpë. Miru pafshë. Miru pafshë. Pa, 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 që plejtë qefshin që janë këta. Te i gjizotrote? Ata e kanë të rezia. E po, punë për ta. Se vënove? Kishim laborator. Ke ku që prejtë? Kam pak. As të gjata, e as të shkurtra, e di veti. Ashtë. Na, mesa. Vera, tezja. Përdita. I sërdet kërkja. Ogoni, kjo këtu qërë. Ti e shë, e së shë. Edhe ja, vderë në ti që do. Pa, ku shënë burë njëtë? Mani kështë e qëtë, dhe babi e gjëti. Aha. Po si që ti në në unë, aje gjëllë në fëtot. Po në në prandajnë, që të hani gjëllë në ngrotë. I dita në në. Ti se dhe sorkare. Ja. Kështë e blenë? E bëri nëna, se me sa duke sa të me janë tharë duartë. E ku ka të po mami me në? Po ti që bëndi? Po e një ty veta. Kur isha unë në vërsën tënde, e këthe një shtëpinë për bysë. Pa më shdashë, pasaj ti bëhem nënë edhe ti teti, e halës tënde. E po s'ka në shpi, kam dyqanë. E po jo si në shtëpi, sa ba, këtu duke t'i koqiria, hapë keqe. Në, qërë bëna t'u ti? Të rëbë. Ajo, që keqe në, një shtëroj trapeze. Po mirë, të goni. Po, pse vështik me goni një ti? Po shti vogële, i në rurje. Shko ba tanë, me një këndisë. Të mbetën sytë, e? Do Natali, nëna. Zili qarët, po? Vera! Dua dhe unë erën time. Haliri, si dole? E hodhe poshtë. Ua, e të mërshme, si e të këshu punën poshtë. Mosë mërzi, të ndimojmë dhe ne. E keni mendin të klafet, pa nuk shtroheni në punë. Pa e ku e ka mëndjen? Apo të pi 10 kafe në ditë? Pse nuk e kontrollojmë për para? E po di unë, aman. Liri, o Liri, telefonoj vajza që kur të mbaron shpun të këthej e shpet. Thanoj që kitëra? Ja. Falem derit. Mos i ka ndodhur gjenë nëse? Po fute plaku në shpi, fute sherin. Po s'kishte ku talinte dhe ti. Hami se ka para ajo. Kush e di se dhe mobiloj Liria shpin tani. Po, mua më zien koga, kurse ju... Se i dhash duart vjerësun? Tani jam zonje mave. Dua të bëj punë bëj, s'dua i voçel sinderës. Po këte e bën edhe me vjerën. E bën, po ta shpirtin. Po pse mi shketi ka mund që kam vjerë? Apo pse i gjithë gjitha gjërat gati, e? Plakur si kalamani. Gënjejt me një karamele. Unë i blej gjithmonë nga një dhurat të vogël, dhe jam e bindur që ma shpërblem pes fishin. Ma jo kuptoni ju që i me vjerë mi bën të në gjitha? Dhe unë prapë nuk e shon dot me sy. Ti isha unë vjerë, unë nuk do të shikoja dot me sy. Pse, moj, haron ju që një dit do të bëjeni vetë vjera? E po ti, Ari, të asaj dite. Po shtë ke që do kënë nusë këta unë. A te din ato. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Kushe ditë që ka ndodhur? Anë, si e ka leva ditë nusë? Mirë, mirë. Pa, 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 që, kukë me i plaku aty. Gjange, gjungë, të rënatën e. Gjata si. Po njëri, pa njëri, ishte i menë. Po pse, së shima të mëri? Po, kërkon akoma. Që në noja? Na i ka bërë drejtën si në ushtri. U shëjtan se mëri me gjakon. Më këtë ose që kishit? A mos kishë në në gjë marmandin. E qa do të ndodhe marmandin me në? Mirë dita.
Në noja si fillim nga ka të sipinuar drekën. E po tavolina njerë shtrojt. E po dalim vonë nga puna, me në no. La e duar dhe jetë hamburë të një. Pa ngre u kjatë? Do ule të tatë. Në noja pa e mbanë me hatër bërë. Po së të ti këput ato buzët unë ty? Po është burëj. Kotë me pritë, të kishit ngrënë. Më nuse, kërkova ndaj një qik ashtu të rshi në për shtëpikit e bënja salat. Aha, si duke që atë të kefane për këto gjërë. Në, mos më thuaj më nuse se u rritë vera tani. E pa mos me vini reti gjitha mu, më nuse. Këto do t'i ashti. Do të shpijet e dentistin e në? Bo, e qëfa do t'i bëj dentisti gojës time? Këndo një. Tregojnë. Ashtë djali mirë. Mos të të kënjeri, më i korbë. Gjomi në nuk kam. Por nuk i tregoj as njëri ju tun. Se janë ca pandilla sot, që këshu nga jashtë marin me qafë, po janë katran nga branda. Se duhet pjesu për fisin e, për sojnë, qarsoj janë, sakone kane. Fa. Në nuk e kur ta vendosë të ta tregoj. Dë gjoni këtu. Qupa dë burë. E kuptova mbrëm. Të maroj një e shkollën, majna. Qupa të sot i din të gjitha. Edhe mos flini më bashkë se s'ka lesit. U rritër fëmijat është. Rritëm shpi. Ha të bëftë nënë. Shkonde në kopshtë, do të më mbash pak. Ua, po si? O të kishin, me në kërë. O të kishin. Ikë për merak. Jo të kishin, të kërë në të kishin. Zësë, o zësë, më në ndë pika mua. Do t'i apë në në biskota, hajde o shpirti. Në në biskota ma i duha di të kishin në në. U, plot, plot, plot. Po, na u do gjvegjela. Hajde me në në, hajde me në në, hajde me shpirti. Të kishin në në. Hai biscotat, hai biscotat, îți căci, hai biscotat, îți pierzi. Oh, sunt foarte mai povacană. Eu, blinde la tietă, blinde la tietă. Nu-i babi să blinde tietă. Eu te căci. Plutura e bukur e fort, plutura e bukur e se zon. Pashiko, nëna do të regoj një prav. Ajo ishte, të do nëna prav, prav të pika e se zon. Po dhjo, po dhjo, po më marë të pika. Zonja Kalin, o zonja Kalin. Kaline! Urdro lartë të pim një kafe. Kam fëmijë në gjungë, urdro së të që. Erda. Faleminderit, Kalina. Faleminderit. Ja. Eje, mirje, mirë. Mirë, mirë. Am sot me të zetit
do nën? Mësova, mësova. A ishtë net, pra? Shëndet faq. Po kësa i të shkrete i plas i shpirti fare o Kalin? Mirë bërë, nuse do t'i dimoj se janë në punë. Vinë të lodhur. Ne dhe me kemi të shplodhur. Jo, po, sa të na punoj këmba e dora, do t'i dimoj. Unë sa i martova djemët, i ndava. Të jenë rahatin e tyre. Mua dhe Miqon, penges do na kenë. Tani me vinë si mysafir. E po të qofë që kënë darë djemët. Po kur të rinjohesh e mos të punojnë më kalqet. E po një gotu i do ma sjelin o Kalin. Prandaj ti ndimojmë të ashtinë të rritë të tyre, që kur të plakemi, mos të rëndohemi pastaj. E unë dadë nuk bëhem o Kalin. Pa të godën e ujit e doa, ma. E atë e doa, se në mos ma sjelë nusja, do ma sjelë qupa. Trisht në në hundën e dhëndrit? Jo po, në në hundën e nusës. E diskini ju? Folo gjatasi. Më mirë trisht në hundën e azilit, se ka jenë më të madhe. A pika që së bije, të kesh fëmi, të të bredësh azileve. A më të krypqa trut, më të krypqa... E ke gabim, kanë vajtur dy nga shokët e mi atje, jarku e kini Kolin, dhe e shtrat, o, shtrat, po t'i lemë shto. Pa shikoma dhe muajnë qikë se mos ka rando njëra në dashuri? Ua, si kur ka apur kratët të thërret o gjatasi. Mirë, muj, mirë, po kjo gali vizh nga këtu që njërën me germën ke, qëti e të valë? O Kalinë, kjo këje, përftë përëndia ditër. Po shtë bëjmoj, se vdaja të rinon, të dëndrim, të zbukuron. Po shdo gjë me kosht, po të byllë atë kojë se s'ka më leset. E moj herë se e ka pat kek gjatasi. O së mërzit o Kalin, ja dhe pa kojës do më bëjnë më duart. E, gënjen ti gënjen, gjithmon të presim, po ti, për cilë më një muan, se më vajti orë. Ja kjo rarës më përqen mua. Miru pafsh. Miru pafsh. Miru pafsh. Moj Kalina, atë qupën e fejuat gjë? Ja, ja. E, po i thash ati një piti. Shikojnjë ratë qupën e stabri? Hyqaj, vajtë unë atrua me një tjetër. E, pa, ti e kishtë e kispetit. Mirdita. Mirdita. Me nësi vajtë. Mirë. Të të ndimavi që ke edhe varikën. Po vera s'pas ardhërë? Ja. Po kjo pike zes kështu. Vinë prindrit, për para fëmive. Arrova, më telefonoj mu se do të vënohet. E janë i thamë, mirë. Shikova e zë Liris. Sa djali mirë që duket? E fejojme? Liria tha që e ka shok. S'merët vishku shokë të në. Halë me shokë, halë pa shokë. Po pse? Vetëm e shokë që dorinë ato? Po e vogël me pambarua shkollën. Vajza kur nuk është e vogël. Po si e kam halën që po më rritën. Mosu mërzy, do t'im sosh. Po, një fjallë goje. Po mirë, së drejtë këti t'i ndryllësh e t'im bashkë në tutel. Edhe kur? Në mosht e tyre më t'buku. Sepse di që vajzat martohen basi mbarojnë universitetin. Po deri atere, qëfar duhet bëjnë ato si mbas teje? E, ti fletë shu se ke dyquna. Do isha shumë e lumtur se kur t'kisha dy vajza. E di pse? Se do bëjsh adhe me dy djemë. Ashtu është, vajzat janë më të ndashur për përndit. Qarë bërë me? Gjigi! Qiqine! Pu, e zeza! O, që bërët? Një, ku flemë më këtu? A, se kushtë të ke bërë, jeti kur ka qeni vokër. Po, shure që li miut, erë të ndafili, bia. Lënë të ndafili është. Po, këtë nuk është mi qumë, shti. Ka qemi të këtë? Se, lajnë, ato. Ajë, o, bërë. Dhe, atë të. Të mori që vera në telefon? Ja. Që kështë? Se kupton kje? Ja. A? Po i përkut i këtët sute? A ti që shtiret dhe ma në vetën të qetë. Ne morën me nonë se në ardhë keqë të alinim vetëm. Na vinë të turpë nga bota që të përfonon të nazimët. Këtë e kemi biseduar njërë. E kemi biseduar, po mua nuk ma mërë të menja që dhoma e pritjes në prishe i fare. Kuzhinat këthesh në qarë dhe balkonin kafene. Stavri, kjo është e padurushme, të lutëm shumë. Më duket se kemi vendosur një që ta paranoj me të mira dhe të kjetë e saj. Po qëta kësirat ka mund të lajet, shplaj kohë e pa kohë? Po si kur duhe nëndë të djali sa të mutërë? Do anë kohë ti. Ne burat je më të gjerë se ju krafë. Po si, e kam parë, se lave ti pra? Po dhe e laja, vetëm shërë nuk duha. A ty u të regove se të nusët e urtë ati. Kushtë e këtu gërëvër për në lëdheshët. Pa kemi halën e vajzës. Mami, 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 mami,
Si të ndenjë në nërë? Për bukuri. E kam gdhirë gjithë natën me këshejtan. Si ta që janë kopështë ashtu të sëmurë, pëthashtë ja bje një në nësë? Jo, jo, si me këtë. Dali ta regulloj mami. O, në. Më mërzite? Ja, për kokë këtë me ja. A, vanova, ca. Mi. Tani, sa do, kishim edhe një mlevje sot, pa le. O, që s'ken grën drekë, që shkohë me? Una, na, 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 na. Do ashtë drekë këtu, me qafë shumë. Jo, me no, tani do ikin shpion. Po, kam bërca ja prake, moj, si një herë moti. Marika, hajde se kanë dalë shumë të mirë. Hajde, të keqe. Soku i në njësë djali. Po këte e kishin ngritur sot? Kishte marrë 7. 7? Goni? Goni! Që më qesh, ma? Ikë shpejtë më sot! Se kur vim atje në shkollë nuk dim ku të futim kokën! No. Po këta që kanë që janë gjithë nerva. Nuk ardhur vere. Ishtë nga të ruar me një djallë pa më kërgojnë. Mo më nëzirë nam qupës se ta këputa kokën. Mirëdita. Mirëdita. Mirë mërëm. Isha të leta. Mm-hmm. Kanë mësime në nëtë. Si e me të këtë janë Allah mirë. Kanë, kanë. Vera, që të arë nëndi? Asjo. Asjo. Nuk do të vinë në shpi. Pse? Thotë se në shpi të prisim dhe pak. A duajni? Sigurisht. Mirë atërë, pëse s'fejoni? Këtë një himi më mirë o mami. Që kuptim ka kjo? Se mos në talët me vajzën? Në mjafti mos e se zverdë dhe perdët. E koma sugaron këtaka? Mirë, mirë. Mos e nëre vajzën, Sabri. Le të dashurohen, shtë ketje ka. Edhe ne me dashurie e martuar. Familje e mirë, nga pamja të mirë në qafë, në djali zgjuar. Ta mame zgjuar sa ne e bëri proqë. Mirë, mami, po mos bërtit. Arman, të kërkojnë. Po vjen. Faleminderit. Jam baba i Verës. Ju njoh. Ky takim është i papritur për ju. Mase e pa dëshëruar. Kurse për mua mëse i domosdoshëm. Çfarë keni ndërmendur tani? Si t'ju them, mendova se ishe nevojshëm kjo sjarim. Çdo thot kjo është shpejt akoma në anënit një e mirë. Kështu e ndjejmë. Kështu na duket. Unë nuk jam kundër dashurisë. Por mendoj se kjo kohë mjafton për të vendosur. Por ne s'kemi veç se 2 muaj. Pastaj ata që kanë marrë vendime nxituara për hir të opinionit, shpeshherë kanë përfunduar në divorcë. Sa kohë ju duhet për të vendosur? Sa të bindemi të dy. Dhe ne prindrit vazhdojmë të ndrojmë akoma me gjak të ngrirë, kështu? Po ne s'kemi bërë asgjë për të shqetësuar. A e dini se njerëzit ndarojnë në rrugë dhe murojnë për fejes në vajzës? E kuptoni në shpozit në keni vendosur? Shqetësimi juaj është i drejtë. Por punë të nxituara, shpesh dalin për keqë. Ashtu? Dhe me thënë vajza ime duhet bredh akoma, por se lartë me ty. Po mirë, po që kështu, unë që nesër po dërgoj prindrit për të përë fjallën. Dhe që andaj pasaj drejtë në zyrë në lidhjes martesave. Por kjo nuk do t'ishte e gjitha. Unë nuk kam ardhë dhe të detyroj. Por kjo t'u flasë me logjik në jenë prindri. Më falni, por, a do të pranoni ty që ne t'kishim një fund t'i idhur? Sigurisht jo. Por në qofë se ju nuk përfundoni, ky do t'ishte një divorc më i rëndë për mua. Opinioni do të mendon dhe ndryshe. Më falni, por mua nuk më intereson opinioni. Më intereson baza e familjes sime. Po, ditë në një. Thank you.
Kjo dhe blabë një beshqesh. Në jetë, urdo në shëshë. Të këzoni. Shpio të një qesë. Që e fajnë, se do të dalë për e mbërë të njëshme. No, shiko e shiko. Sa të mbira që janë automatike. I futë robat brënda dhe ti nëzirë të lara kjo. Tani që kam rastin të marë, së më mjaftojnë të hollat. Edhe sa të duhet? Sa? Edhe 20. Hajde me mami. Ti sot që u vërnua kështu? Lera ti në vend se po e thyën dhe? Lera, do po vëdhën në vërë aty. Ikët. Ku e kemen një mërtë? Mërtë një mërtë? Mos, se mos më malko djalin, se nuk e kemi gjetur në rrugë. Në plasë me këto budalejqet e tua. Fajin e kini vetë që nuk umblidhe një të hamë këtë të bekuar drekë. Po qëfar bënë, mërë? Qamën? Në, mërë! Ajde, shkonë do mëndon të bëjmë thimet. Punë t'i kini keq me mua, po më shët e po më malkuat fëmit. Mirëdita. Mirëdita, më të bëfë shët. Ela. Mos e kërto. Ja, ja, kam punë kërë. U takove me Armandin sot? S'ke për të takuar më. Po pse, babi? Kështu si të themun. Po që kuptim ka kjo? I dhe qupës të vitaj. Po që kemoj të keqe nëna, pse me qanë më i shpirë? Ah, more, Sabri, që kemoj që më të razonë fëmit? Po që kini kështu gjanë me këto zënka në pështëpi edhe nuk më të regoni mua? Përse mi mbali të fsheur? Jam apo nuk jam nëna i shtëpis? Të shkatruar me një djarë, nëna. Po të fejojmë. Familjen të mire ka? Njerës të mire janë. Po që presin atene, përse nuk vinë të ne kërkojnë qupën? Po këtu që nërën e ketja. I atë i djalit nuk digja. Po? Pastaj pa martura vajzë nuk e thejo djalin. Po Armandi që thot? Êshtë shpet, thot. Në linit brevim. Po? Që të rrugve të kemi qupën e? Nda e nga i. Se i del nami nga gjelet qupa në derë. Po nuk bën të punë me sust. Po ja nuk e mori a i djal. Femëra për një ndërë rol. Dhe ndërin e ka të burri, nuse. Po ka ndryshuar kohët, moj nëno. Le të ndryshojnë. Vajza është si qelqi. Do t'i gjejmë një burrë. Do të mësojnë nëna punën e dorës, që kur të pyesin për ty, të thonë ditë të bëj sy njeriu. Pa provoj e këtë. Veut, shpirti rëndës, është paja jote, ta mbashë dhe ta gëzosh. Falimderit, nëna, kë. Edhe ishtë dorë nga i djarë, se është vagabond, do të keqe, nëna. Do të lërë, më lërë. Jo, nuk të lërë, nuk të lërë pa të martuar me një gjevajirë, djallë. Se ti di, e ke fatin si unë? Edhe unë kam për të shuri. Vërdet? Po e kishtë të fejuar? Jo, nuk folas një herë me të. Po si kuptoheshim? Ja, shtu me shenja. E gjitha shuri është ajo me nënë? Po duheshim shumë. Pasaj vdikish, kreti.
Dhe risa u bëra 25 vjeqe, nuk desha të martosha me njeri. Pastaj, më martoj më vëlla me zor me manthën. E nga e pëso nisi këtë manthën? Ishte një burin në 60 e kusur vjeqe. Vdik 6 vjetë pas martese. Më la pensionin, shtëpin. Mua plakur ma dhanë me zor, dhe prape desha, dhe jarruaj të nderin, nderin pleqiri. Po ty do të gjenë në një bandil. Leqi po fjetë me burin, e do. Flita shti. Nuk i dilet. Po pse harove ti, sa luft më dëshmoj të bëja në shtëpinë time? E në fund fundit u bë ashtu si ishim vendosur bashkë. Kjo që na propozohet është një rrugë pa krye. Mirë, ta mendojmë se kemi të fejuar. Me po mendojmë ti pas të plasish? Sigurisht që e mendojmë. Po ti një ditë mund bëhesh gjyshe. E ke menduar këtë? Të dimë nësë i konceptojnë njohje në ta. Nuk ka për të atakuar më. Do të shqiptojmë bukur së. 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 Na lini të njihemi, sa të bindemi të dy. Mila masues. Po, mjavde, mjavde, fshive plakun. Na. Fshi këta plomi. Po, e fshiva një herën të. Ja, këtu, këtu, këtu. Diti, e fejove gjë vajzën? Ja. Atje ku djeli dhe bota nuk nashe. Atje ku djeli. Po këndo ke bukur me Kalinën. E? E kam bërë për ty. U të lomë që nduart. E po zgatu e djela me lukë metali. E po këtë të rejat e sot ne nuk i duan. Faleminderit shumë. Skalje. Igo, a nëra du të takoj. Mirë, iktani. Minuta e 5 e pjesës të dytë ndeshjes ndërkombëtare të futbollit në mjet ekipit tonë përfaqësues dhe përfaqësues të saus rezultati 1-0. Shikoni atë, shikoni Nikon. Pjesën e dytë. Nuk është ai. U? A ishtë mi mirë? Mosë dhe mosë në kranë djatë, edhe një zmjanin, dhe unë dhe braun e dherë, dhe pesa goditje nga... Ja kusht! Po këtu si bëhet ima? Lere të ashti këta, dhe shiko Niko. Që në nësë të meret dhe shta një thomë, sot të një thomë laj. Po pe pak pushim dhe? Lupa! U, na, na, vera! Ku po vete të keqen, po do mësoj ma shurin? Jo, në nëse kam të. Hajde, hajde, të keqen kënë. Dhe sa do kjo e filanë, mërë zërke? Vera! Uç për i ku për krana. Ta njëso dhe kokën që the u qafën ajo? The gjizot rote? He? Merdi një qëja. Si do më tjo kalin që më këtë herë këta një për embesat në mbajnë të duan. Po më deshen, po së më deshen, iki, ika të ashti.
Erdita, nëno. Që bërët keqe, nëna? Po s'nallon dalin. Më kishte e barë balë. Erdhëm dhe ne, që mos të mbash gjatë. Po mirë pëtë. Mirë si pëtë tjerët. Urdroni, që si bërë dhe të tjerët? Nuk do të rrimë gjatë. Po mirë i njëherë. Po, mirë, mirë. Mirë. Ashtë. Qënë kala me të vajzë, si s'ne ka së në syrë. Se martuar i një mërë e djeba. Nuk në lëmë të martohemi, se bijem nga forma. Po martohem barove. Po pse, dervisha do beti në ju? Sportin do sakrifica. Me një sport. Në falësh. Po pse ka i shpejt? Do të shqimi sa të mërzitemi. Në shtator filloj punktu në institut. A të keqen, vërtet? Po po, u e mërova. Vesh. Fotografit që bëjnë. Miru pafshim. Miru pafshim. Plasti sytë. Qëna bje kjo? Asje, ty të kam nga buri, këta e kam nga fisim. Ty të bje presh të kosh. Ta bëjnë use. Kam vën firmën. Deri në mosh 28 vjeç nuk martohen. Jemi të grumbulluar. Ja të rinë ngusht dhe shkojmë plasht. Grumbulluar në sa të doni, po së përna gjeni në gjënë dritë, jo. Miru the, një dysh nuk e vlenë lëkura. Aj, miru pafshim. Miru pafshif. 28, thët. Një po do presi, sot i bjenë dhëmët. A jenë bëti kotë, Kaleshi që është për diskutushmë në komtare, është i martuar, e e kyjtë që është rezervë. Ku do grumbullohen, thët? Në plash, në durës, në no. Durës? E të regoj unë ati 28. Kam vën tjetër ku të rokor njëse. Moniko! Moniko! Hajde! Një minut, profesor. Të keqen nëna, sa bëje... Lodhë të keqen. Sot do vishte kë nëna të dhila... Qar dhili e vine? 19. Në? Fale, profesore, më në... Talar? Fale. O, profesor! No! Lërë i që këtim që të vitek nëna sot. Mirë. Mirë. Thamë që malmali të keqen. Që desha? Haha, se ne ka për qupa. Nëse? Qupë vera, tani do t'vi. Nuk po arrimi futbol bashkohorë. Të keqe në shikoj se nuk punohet të mjë shkencore me trimit. Nuk është da që lep. Jam të uoj. A bën trejneri ju e shërbitet posaqën përse cilin nga ju? Për këtë problem diskutohet shumë. Por mund të temë se bëhet pak. Skuadra jenë përfajsu se ka edhe trejner specializuar. Apo si shkoj erë? Ka dhe persona në fushat tjere që janë specializuar. Përse të kjo kërkot një opë cilësori me njëherë? Me gjitha të përfajsu se e onë lëbër të shëruar. Mikua të keqen. E njoha nga fotografia. Si jeni mje? Mirë, si jeni jo. Mirë jeni. Në noja o mbanë fotografin të kuka i krevatit. Ashtu. Ka rritu që të vogël. Që kemi? Që të të sporti? Po ja, së tërviteni. Do të aktivizon me ekipin komtar apo jo? Këta e di trajneri. Dhe sa di do të qëndroni? Do rrim rreth një 20 dit. Pasta të shkujmë në Spanjë. Qëpër moj faqezes? Po në turpërove moj? Por i gjetë shumë i disburave. A të mori e mirë atë mori. Por rrini për darë. Jo, falim derit, kemi regjim. Miru pafshim. Miru pafshim. Miko, ku vëllet e të keqe? Ika në noso për adhe. Vera, Vera! Erda në no, erda. Ajde tako, vëllet. Miko, po ika? Miru pafshim. Miru pafshim. Si të duk? Mirë ishte. Të ta bëjnë në nëse? E u, sa në thonë e... Mos kishë me mua, se ti të e kamë atë. Ajë, miru pafshim. Mirat. Se marrëvesh kemë hullin në halës, dhe pse pikrish në durës? Nga romantizme. Pastaj në kemi ardhë dhe herë tjera. Qka të veçan të sera dhe? Pa, me ndonë hala se këtu është plartë dhe rjedhin si ujtë të qkreta? Vidjo këtu. Unë parash për halën ose më zërë në gojë. Po si mërë po si, se hesapin e mbaj vetë, zotë rote, zdi se që bëhet në shtëpi. Pasaj, pëse se zgjidhë që jesën halat, na jabë diqka. Imrëma. Imrëma. Po pensionin që bënë gjanën?
E pa u bën muaj të tërë që s'ka dhënë asnjë qindark. Po aty janë pra për ne i ka. Jo, jo, se jep sa të motre. E nga ditë? E ku gjeti ajo që bleu makinën Larse? Po pse se e kërkon një herë? Hm? Këtë nuk e bëj kurrë. E kam sinë nëntim, e kupton ti apo jo? Goni! Hajde këtu. Dhe mos u ndas sa të motre. Pse? Kështu si të them unë. Mirë, mirë. Po pse i mësoni kështu fëmijët me nëse? Ç'ti bëj moj nëna, nga një kemi. Nëno, e bleva për ty. Për mua? Rroba banje. Po të mëshmëndje, vishi dhe dil. Po të mëshmëndje. Ku dilet kështu si e ka të ndisur ti, maj? Në shpi, se në dhigjojnë dy njaja. Ku e kini qupën? Me shoqët. Shoqët zeza. Ka ikur me atë të malkuarin. Shullohurin rrjel ju, shullohurin. Tha të të rizë një mëndjes, kur t'ju vi qupa kështu. Po që thua kështu, mojnë në tani. Po t'i lefta frikër ka qupën se pa pocas. A i hori horëvet, dhe i do t'i qupën gjerë këtu. Por rije qitë se do të kthehet. Por gëveleni. Kërke dhelini, gjani mami, të shpirti i babit, jasi ja u punoj. E ndalove të mos takohet me betë, ha? A i goj, kyqo tani? Bol halëse të prove tani, mjaft. Mua më përteti, mua i këtë kam rritur. Po që të sonë, no? Qërë? Kurisi, ti që kurisi. Po ti qenë ke skuqër. Po e ke nga djeli, moj nëna? Qarë djeli, moj? Po që ke bërë, moj nëna? Po pëse se erë dhe me ne në qadër? Unë kujtova si kështë bajtur të noj shoqe. Qarë shoqe, oj? O, lele, dikja. O, nëna, nëna, dikja, dikja. Stavri, shko me në qikos. Nëna, po si se mbajtën qik vetën, më se mërë të vesh Stavri? Falem dhe. Ta vajti 38 e gjysë. Po jo, jo, ma jo. Po ora. Paj, ku vajti? Ku vajti? Këtu jam, nën. Paj, kështë ta frikër ka qupën se u modis. Po shiko vetën të ndëmëj, nën. O, marova. Ta vri. Boqën. Dikja. Boqën. Mësil boqën këtu. Ja, nësë. O, Helir, si e? Vir, Marika, si e? Kë ka vilës parën? Nuk e di. Po, kujtje zunderën këta.
Kuja tjeta, si e një mirë? Si e një mirë? Si e një mirë? Falemdore. Ti qenë, ku ka vilën stavri? Nuk e di, në sot e erdhëm. Kemi ardhur ashtu për qefin tonë. Miru pafshë. Ditë në mirë. Miru pafshë. A bukë shpirtë në mirë. Më raftu, pika braft dhe unë nuk din që, po një telegrama nuk më bani do t'juve. Po që farë kemë e në? Po është digur. E po lijet plak njëri në djelë pa qadër. Po me kosë të lyen. Andi nga farmacia vajti njëri, apo? Eja, më ki që e. Përse nëzë. Disa është digur, apo jo. Nuk duhet a kështë lënë, osta avri pa e lyer me vaj plajin. Mirë ti që e burë. Po liria si nuk e vuri ujë në zjarë. Kemi e vëna dhe për ju. Duket, duket. Do të pushoni apo jo? Se na qmëndët. Ase nuk qmëndët shti jo. Majti, fundi kusisë. Po nuk jenë shpita ndë këtu t'i japësh kumanda. Jemi safire. Nëno, qëtëso. Nëno, qëtëso. Nëno, pinë që kuj. Kështë të, ti që janë me trupi që vitë ndë? Se? A që ke përta pa në shpiti, pa ha? Hajde, ndërë. Sa është orë? 3:20. Nuk besoj të të shenë se paske njerës. Mërë pakshë. Mërë pakshë. Mërë se erdë, ha? Se, se, njerës se erdë. Si një dhe të kështë. Dhe të kështë të erdë, që ku në do. Si, pas janë fyrë, unë të flasë sinqerisht ti më thua babam nga fyrë. Po pse? Ti akoma më quen fëmi, baba. Për mua fëmi do të mbetesh. Kërkon të shtosh përgjegjësisë? Jo. Po atëherë që janë këtë mendime? Dhe ti dhe mami keni frikë. Unë dashuroj një djalë sinqerisht dhe ju alarmoheni. Me drejtë. Alarmoheni sepse më quen i fëmi. Të haroni që unë jam rritur. Kur kam patëm ndo njallë, gjithmonë ma keni zjedur ju. Tani keni frikë. Ju duket si kur do të bëhet nami. Dhe doni me çdo kusht që të ndërhyni. Po pse? Sepse nuk ka garanci. Po të donë të seriosisht e i kështë e ardhë në shtëpi. Kjo gjë ju shqetëson? Sigurisht. Po të themu, Armandi vjen. Po i vërtita është kritë ndryshe, babi. Unë kam qenë e vendosur që në fillim, po e i e quajti pasion ndjenjën time. Ti nuk më një mirë, më tha. Të prisim edhe ca, që kur të bima të hapë timi më të sigur, pra e i e bën këto për mua, beson për. A i më do. Jam e bindur që nuk gaboj, të lutem. O, Kalina! Erda, erda! Urdro! Qarë për bërë, mëj? Po gatuaj, se kemi ditë lidir e qupës. U, tak zoj. Do t'i marrësh lullet? Se? Aha, ikin azil. Mos, more. Pa pëse s'prite dhe ca? Po s'të pris një kotë, mëj, Kalina. Ti s'pranojt, jetonin bashke. U shoto, që të s'kam? Po bëjmë e shaka. Do vijsh dëmë shikosh në njëre? Se unë do vijsh qëkoj lullet? Do vi. Gjo, Kalina. Burin. Mos e paftë drita e djelit pa gruaj pa fëmijë. Me gjitha të ngushlojmë, sepse jetën në pleqëri, është i kelepirë. Nëno, miru pafshin. Ua, po ne presim i safirën. I takojmë kur të këthejmë. Miraqë. Hajde shpejt. Miru pafshin. Ishtë fustani, në? Vera, po në noja nuk do t'i? Bëm nga bim që jam vetëm. Po që të bënim? Vajsa më lutë 100 euro. E pesa e bukur ishte bërë sotë? Si ti kur ishte era? Faleminderit. Po fëmijit me nuse? Në kopësht. A, e pa elbete, ke vjerën moderne ti. Po
isha në vendin tënde, di çfarë do bënja? Do t'ja përcis një përdit kësaj zonje. Po nusja tjetër? Asaj arritë jam, o Kalin, e kemi të fort krushka, se dëgjo. Pleqëria do rehat. Pa denusja do rehatin e saj. Dhe unë kështu kam për t'ja bërë fëmijën. Po varr pas samarit jeni këto dy. E shtëpi më vete, varr më vete, Kalin. Kjo është një shokoim. Me njohim, me njohim. Vëti një mojnë në qikë. Kogja nuse s'ke që thua sa pratë. O, oh, nuk duaj që zyri. Jo do t'i mërë di shkafi me të qupës. Aja. Deri sa shkove duar boshte djali, do vesh duar boshte të qupa. Mor, po djem të kanë shtëpin plot. Por e ta kenë, për buk kishtë të lë. Fëmit i kemi njësoj, si djali, si qupa. E, po mirë o kalin dhe ti të ne, o. Do më tha, ashtu është pinë brëma. I ka unë, natën e mirë. A e mirë, natën e mirë. Hajde, stavri, hajde. I vare në ujku të mëlqit në qafë. Breshta! Masë kërin! Që pëtë që të bine stavrit juve? O, në, në. Breshta! Po që të sëmë në. Breshta! Këtë mos kjo shumë bojen! Në, në. Ta disë më ke turpëruar me shumë. Ti, voj, ti, ti në turpërove. Që të sëmë në, në, që të sëmë. Breshta dhe ti! Edhe prapa ndjellit, vafsh! Ndjellë e vetë! Prijashto! Po, mjatë, mjatë, që ke që përnë si atë shtriga? Mos! Gjera që ndodhin. Urdhër. Ju uroj suksese në shkollë dhe në jetë. Faleminderit. Gëzuar. Më mirë të më kishe qëlluar mua. Një qindë herë ju kam thënë, nuk rrien fëmijët. Në qofë se do, lirë rahat në punë nësaj. Ta lëmë në duar të ati të pa udhi? Në nuk do të bëjmë vesh nga potë. E thamë një herë, nuk e ndalim do të. Po ju që keni për të lidhur. Po e puthi, orë, e puthi a shiqare në sytë e mi. Një turpi ti në kësparë në fisin tonë, që ka që një dëgjuar për nderë edhe për namus. Jësëk të qoftë. Dëgjohal, të duam dhe të respektojmë, por mos vazhdo mëse në luajtë e mënës të gjithë vetë. Nërë vendë shketo.
Stavri, sa është ora, si von më duket? Do të na zgjon dhe halla, mos u bëj merak. Nënoja s'është në shtëpi. Pse, ku është? Ku ta di un? Si ku ta di un? Pas ka ujtu dhe lullet, ku t'ka shkuar? E pas ka marrë dhe boqen me vete. 100 herë ju kam thënë. Plakës mos ja vini re. Hajde dhe qo fjarëve të tjerëve. E për zuri liria do të thonë. U që më gjeti, që më gjeti. U ku t'ket vajtërëm, ku t'ket shkuar. Babi. Çdo muaj ka vënë në librez pensionin me emrin e verës. Yes. A ju në nua? Ku ka shkuar? Dim ne ku ka shkuar. Ku ta lë fëmijën unë tani? Ka ikur me gjithë plaçkat. Wow. Kjo është e tmerrshme, more. E po të mos jesh në gjendje të mbash as nënën tënde, ai vëlla. Më çan kokën? E po nuk e do më shumë ti, ë? Çfarë the ti më? Atë që thash. O mami, hajt vishemi ta kërkojmë tani. O mami, mami, më çu këta atri me kukla. Po çfarë xove ja kali, çfarë xove. Faleminderit. Miro pafshi. Mosko, Kalin, Mosko. Jo, jo. Sa ju prisha reatin. Ashtu të duke ty, pa te janë njërë shumë të mirë. Po të jenë qik në prane, të një mirë unë ty. Po mi kënë treni. E që njërës kja të jo, Kalin? Kam, kam. Pastaj, dhe do vemi, edhe do vim. E ti si thot Zyli? A? Shtëpi më vete, varë më vete. Dëgjo më mua, dy rrugë ka, o të rish me ta, o të rish këtu në azil. Në azil? A? Nuk kri në azil, se do t'i lës tavrit një turp të mathë në derë. Hase, ilo dhe koti ilo dhe, ja ku të e.